Po nga ajo ko ka rridhur shumë ujë, Partia Demokratike, jo që nuk është më ajo e 2005-ës, që periudhë kur mbjalli një shpresë. Kur edhe ju afrohet, apo jo, është në momenti kur ju u afrohet me partijë, ishit pjesë e kopit, apo jo? Po, isha edhe unë pjesë e kopit, kemi qenë ndër pjesët, po themi, më të zëshme të ati momenti që si tu është solli një ndryshim të madh në shoqërinë shqiptare, riideologizoi politikën, hodhi tezat e integritetit politik edhe platformave politike. Por nga ajo kohë ka rrjedhur shumë ujë, u konsumuan tezat politike në 8 vjet pushtet, u konsumuan shumë figura politike përfshir dhe ata të kopit. Dhe gjë më e rëndë, sot Partia Demokratike nuk është më as ajo e vitit 2021. Sot Partia Demokratike është e ndarë në disa fragmente, institucionalisht në grupimin e rithemelimit i mbyllur në kullën e Zotit Berisha dhe pjesa zyrtare i mbyllur në fluskën e Zotit Bashë. Se cili jeton si realitet në vete, duke ignoruar dhe realitetet e tjera që ekzistojnë në parti, kam parasysh grupin e deputetëve, iniciativën demokratike që unë kam lançuar dhe vazhdoj ta mbaj aktive, dhe shumë lëvizje të tjera që ndodhin paralel brenda kësaj partie. Në fakt, Bart, më pëlqeu shpreha, sepse vërtet ne kemi folur edhe privatisht bashkë me shqetësim për atë që mundon në Partinë Demokratike, pavarësisht se ndonkush ndoshta nuk e beson, por realisht kjo është ajo që unë kam kaq kohë që e them, që të gjitha këto grupime kur flasin, qoftë Fluska që është juën ju e Zotit Basha, qoftë Kulla e Zotit Berisha, po do thoja unë dhe realiteti virtual në cilin është grupi i deputetëve të Bardit, asnjëherë nuk mendojnë se çfarë mendojnë njerëzit jashtë. Pra jetojnë secili në realitetin e tyre dhe askush nuk mendon se çfarë mendojnë vet votuesit opozitarë, nuk po them votuesit e Partisë Demokratike, po votuesit opozitar jashtë, çfarë duan ato nga Partia Demokratike. Duke sigur secili jeton në një univers paralel. Për shembull, pash sot zotin Basha, i cili më tepër se sa për të shitur fjalët që ai tha, shiti vizitën e tij në Shtetet e Bashkuara për t'rëguar pra indirekt që është një person që favorizohet nga Shtetet e Bashkuara. Po në fakt mua unë e lexova thjesht si një përpjekje të dëshpëruar për t'treguar që po un kam vizë për të shkuar në Shtetet e Bashkuara. Vizë për të shkuar në Shtetet e Bashkuara kanë shumë njerëz, por nuk prodhojnë politik. Basha si kryetari forcës zyrtare do duhet prodhoj politik. Abstenenca, mungesa e tij, sidomos në muajt e fundit që ka një ndezje të fortë politike, nuk justifikohet, jo me vizita në Amerikë, po edhe sikur të bashkohej me një shatull për të shkuar në Hënë. Po flasim për një gjë shumë të rëndësishme që ju e thatë dhe më duhet të ripërsëris. Se cila nga këto fragmente, partia zyrtare, rithemelimi, grupi parlamentari që ka vajtur si pul pa kokë, të gjithë këto nuk komunikojnë, janë komplet të shkëputur nga realiteti politik i shoqërisë shqiptare, dhe prandaj janë totalisht të padobishëm për shoqërinë shqiptare. Prandaj gjithçka që ndodh, ndodh vetëm brenda ambientit të Partisë Demokratike, në ato dhomat ku secili ka shqyer nga një copë për vete. Prandaj revolucioni imagjinar i Zotit Berisha apo mosbindja civile ndodh ke deputetët që në vend të djegin parlamentin djegin dorën e tyre. Prandaj ndodh që të thyejn karike me njëri tjetrin dhe të mërziten shumë që i kontrollon garda megjithëse hyn të armatosur dhe thonë pse duhem kontrolluar. Prandaj po ndodh një gjë që nuk është politike. Nuk presun që politikanët të bëjnë akte ekstreme. Aktet ekstreme i bëjnë njerëz të dëshpëruar. Aktet ekstreme. Në fakt Bart, ajo që për shembull duhet të flasim pak për grupin e deputetëve të Gazmend Bardit, cilin unë personalisht e vlerësoj në edhe për diskursin e tij publik dhe politik dhe për qëndrimet që e ka mbajtur deri një farë momenti. Pas një farë momenti nuk kam arritur ta kuptoj dot veprimin e deputetëve që themi përfaqësohen apo vetë identifikohen me zotin Bardhi, i cili është kryetar grupi, megjithëse zoti Berisha para një dy ditësh de facto e shkarkoj pasi e quajti deputeti Bardhi. Pasi nga njëra nuk i shkojnë Berishës në kuvendin e foltores, pra ditën e shtunë, por nga ana tjetër i bashkohen atij ditën e hënë në aksionin temi obstruksionist, destruktiv brënda salës parlamentit. Pra, për këtë grup, a keni një komend shtesë, pasi sincerisht, nëse flasim
jemi të qartë që Zoti Basha po mban logon dhe vullën e Partisë Demokratike edhe me ndihmën e ndërkombëtarëve. Dhe jemi të qartë se çfarë po bën Zoti Berisha, i cili është në, totalisht në temin në drejtën e vet individuale për të mbrojtur nga sulmet temit dhe nga hetimet që po i vjen nga drejtësia e re. Ajo që njerëzit nuk kuptojnë është pikërisht çfarë po ndodh me grupin e deputetëve të temit të vetë quajtur, të vetë identifikuar si grupi Bardhit. Grupi deputetëve ka humbur tërësisht legitimitetin sepse nuk kupton atë që sapo tham pak më parë, që Partia Demokratike nuk është më ajo që votuan njerëzit në 25 prill 2021. Janë copëza. Janë bërë si një pllakë e thyer. Dhe ky grup deputetësh kanë prerur lapsin. Dhe si ata njerëzit që vënë skedina futbolli, shohin kush e ka koeficientin më të lartë. E ka Zoti Berisha për të prodhuar deputet më shumë, apo Zoti Basha për të prodhuar deputet më shumë. Prandaj janë totalisht të padobishëm dhe këta për publikun, sepse qytetarët nuk duan të dinë nëse bëhet X-i apo Y-i përsëri deputet, se është deputet dhe s'po i del zonë shqiptarëve. Shqiptarët kanë nevojë për një projekt të ri politik,